Mund para pa e kuptuar. Ja sekreti që përdorin bizneset dhe duhet ta përdorësh edhe ti. Shumë njerëz mendojnë se menaxhimi i lekëve është vetëm për bizneset. Por e vërteta është kjo, nëse nuk e menaxhon si biznes, do të jetë. Bizneset kanë 3 gjëra që shumica e njerëzve nuk i përdorin kurrë. 1 buxhet mujor. 2 regjistër shpenzimesh. 3 plan për investime. Dhe po, individët duhet t'i kenë po njësoj. Fillo me këtë rregull të thjeshtë. Çdo lek që del, shkruaje. Çdo lek që hyn, caktoj një destinacion. Çdo muaj, analizo ku të ikin lekët. Vetëm duke i shkruar, kursen automatikisht 20-30. Mendo sikur je CEO i jetës tënde financiare. A do e lejonte një CEO që paraja të humbas kot? Jo. Atëherë pse e lejon ti? Menaxho çdo lek si biznes dhe jeta jote financiare ndryshon brenda 90 ditësh. Për më shumë këshilla të shpejta si kjo, bëj subscribe.